Mirëdita, jeni me emisionin Fokus në Minutat Vjues me ju unë Mendu Hysa dhe Berjan Mustafa. Mungesa e dokumentimit të krimeve të luftës në Kosovë është një çështje rëndësishme dhe komplekse që ka drejtuar, që ka ndikuar në drejtësi dhe përballjen me të kaluarën. Gjatë konfliktit të vitit 1998-99 në Kosovë janë kryer shumë krime infami, përfshirë masakra, zhdukje, dhunë seksuale dhe shpërngulje të detyruara. Por çfarë kanë bërë institucionet e vendit për të dokumentuar këto krime të luftës? Për të diskutuar në studio pikërisht për këtë kemi publicistin Shkëlz Engashi, i cili këto ditë ka botuar edhe një libër që lidhet me dokumentimin e krimeve të masakrave të bëra në Kosovë nga ana e Serbisë. Sotë gjashtë faleminderit që jeni pjesë e studios tonë. Faleminderit për ftesën. Fillimisht, a ka mungesë të dokumentimit të krimeve të luftës të kryera gjatë vitit 98-99 në Kosovë? Nuk e di, a mujna me thonë që s'ka dokumentim. Ka dokumentim, po është i... Nështë ajo sa duhet, po është i shka përderdhëm. Dhe për fatë keqë për qërek shekullin 25 vjetë, kërkush nuk e ka ndërmarë një... Kështu një projekt pak ma serios, ku kishin me u grumbullu krejt ato që ka e në dokumentu dheri sëtë. Na nuk i kemi bu, për shumë nuk i kemi nëzjerë edhe sëtë në mas pari. Nasi kina registru njerë që janë vranë luftën e fundit në Kosovë. Krejt vendet në ishë Jugoslavi ku ka pas konflikte, kanë kryu registrimin, e ka bu Slovenia me qash pak që si janë asë vjetra, e ka bu Kroacia, e ka bu Bosnia-Hercegovina, e ka bu krejt, vështë nasë e kemi bu. Edhe... Kur po thoni nuk i kemi bo, ka hamendësime që në Kosovë janë vrarë 10-11.000 civil. Në me thoni nuk ka... Hamendësimeve, që kjo është problemi. Që ka bo Kosova, nej, se na dhe nuk jemi kun shtetë, kjo mundet me kun një kështu rrethon, lecu, se kushtë e mesh me thonë. Po prej viti 2008, kër e kemi shpallë Kosovë në shtetë pavarër, është dashtë me ndërmarë diçka në këtë drejtë. Për fatë keq, institucionet e Kosovës, Ministria e Drejtësisë, ka themelu një institut për krimet, për hulumtimin e krimeve të luftës në vitin 2009, A institut ka funksionu për 10 vite, mirë po rezultatët i ti jënë krejt minimale me përdorgju dëbut. Edhe ta shaka ndodhë, na i kemi pas dy organizata jo qeveritare, cilat jenë marrë me hullumtimin e krimeve të luftës në Kosovë. Lokale ose vendore ka qenë Këshilli për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit ose KMDL-1. Dhe tjetra rajonale që ka pas zyrën në Beograd, Fundi për Drejtën Humanitare, që është udhëheqë prej Natasha Kandiç. Ta shë kam bëktu për 20 vjetë jenë marrë me këtë punë edhe dorën zemër shteti i Kosovës këmë dërënës i ka dhonë Ministria Drejtësisë, Ministria Financave, kanë financu për me botu monografi për krimet e luftës në Kosovë. Ideja ka qenë me botu monografin ne edhe monografin 2 në gjuhën Shqipe. Dhe këto dy amandeme qenë në gjuhën Angleze. Mirë po këmë dërënës ka botu vetëm vëllimin ne. Vëllimin 2 nuk e ka pa kur kërkush. Kjo është prej vitit 2010-11. Në anën tjetër, Fondi për Drejtën Humanitare, zyra në Kosovë, po edhe ajo në Beograd, e ka nisë një projekt në mesin e viteve 2000, që është quajtur Kosovo Memory Book ose Libri Kujtesës Kosovare, edhe në vitin 2011 e ka botu njëshin, vëllimin numër 1. Dhe kur u botu ky vëllimi numër 1 për vrasjet që kanë ndodhur në Kosovë në vitin 1998, prej 1 janari deri me 31 dhjetor, në promovim ata kanë paralajmëruar që gjatë viteve të ardhshme, që vijnë 12, 13, 14, 15, kanë me botu vëllimin 2, vëllimin 3, vëllimin 4, vëllimin 5, për se cilin person që është vrarë me dhënat relevante. Edhe kjo nuk ka ndodhur dhe kemi vetëm vëllimin numër 1. E tash, vitin 2019 u mbyll që a instituti që ka themeluar Ministria e Drejtësisë në vitin 2009. Ai ka botu disa libra, jo një libër diçka për Reçakun, në shtatën ai tjetër kështu, ato e mbuve shqip me një anglishtet të keqe, të promovu me keqe edhe kanë me qatë së bukur që. 2019 në mbyll instituti. Kjo qeveri, e cila e ka pas bagin fokus krimet e luftës, muzeum për krimet e luftës, genocidin, padim për genocid kundër Serbisë në kështu, për 3 vjetë prej që ka në pushtet nuk ka bu asë një sen. Edhe, fillim qëti viti, e ka themelu një institut që mbetet me u pasë që ka me bo, cila ka me konë struktura organizative, kush ka me konë ekipi, cili ka me qenë vizioni, qëllimet, objektivat... A me në që konteksti politik, ndikimi politik ka ndiku ma shumë që me u zbejnë kuptimin mungesaj dokumentimit, krimeve të luftës, sepse një ko është udhëheqë prej LDK-s, por pastaj ka një parti në pushtet e cila ka qenë është evidentu dhe ka dalë prej krahut luftës, lasin për PDK-n e vitit 2008 deri vonë.
Pse ndoshta konkretisht për njerëzve të luftës ka pas një mungesë për me i dhonë më shumë shtytje kësaj çësje. Duke mos dosh asnjëherë, do të thonë me i lidh me parti politike, por si qeveri. Jo, më s'ke lidhje me parti politike që vebojnë kështu, që po ti po thuaj LDK se ka bëu, tani ka ardhur PDK se ka bëu, tash ka ardhur VV. Dita e mirë vret në Saba, mas 3 vjet dhe 5 milion në institutin. Unë e di çamë në menoj që problemi është na si shoqëni. Edhe si shqiptarë që i bujmë që ashtu senet shkele shko, shpejt e shpejt, si përfatësisht, me që tika. Edhe në u kryqë kjo pëcjesim një tek qëtu. Unë nuk e di që është nuk ju vjen marë njëzve, nuk ju vjen marë përfatësut dhe politik të Kosovës, qëta partive politike, 25 vjetë mas me shku dhe me vendos lule në vend varezat e dëvrande. Kur ti si ku në gjendit për 25 vjetë me registru, Hasan, Hysen, Kajtazi, i lindur me qëtë datë, në qëtë vend, kajtu qëtu, ovra me qëtë datë, Me verifiku për kujtë ovra, ovra për policisë, për ushtrisë, për paramilitarëve, për sërbëve civil, të armatosë, të vendas. Qëto s'ke se konë gjendje me bërë? A i bje kjo që kjo është motivi i juaj kryesor për të artikuluar me këtë libër? Po, qërë, mu krimet e luftës unë kom studiu vetë për, unë kom studiu për shkenca politike, po ma në 2006-2007 kom qenë Sarajevë në një program të magistraturës që u kom për drejtat njeri. O të dhe unë jë marë shumë me krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit, gjenocidet, jo veç në venin tonë dhe në rajonin tonë, po gjithë ka në përbotë, se më kanë interesu shumë kjo fushë, si dhe mësë këto nën fusha që i përmenda. Menoj, kjo është një segment, që kjo masakrat është një segment. Unë menoj që qështu duhet me u bo për se cilën shkelje të regulave të së drejtës humanitare ndërkomtare. Masakrat që një mundet me kujtë një për vrasjet e targetume, si kur shka që përshan vrasja Bajram Kelmendit, i Femi Aganit, i Latif Berishës, Agim Hajrizit, Bardyl Qaushit, të plot intelektualve tjerë, një vëllim tjetër du të me u bo për përdhunimet që ka ndodhë gjatë luftës në Kosovë, një vëllim tjetër për shkatrimet e shpive, fabrikave, kishave, gjaminjave, institucioneve kulturore, kështu me ratë, edhe tjetër du të më bo për dëbimet e populatës, 1 milion njerëzin të përtu jashtë. Na nuk e kemi bo asë njënën për këtynë, edhe kur i kemi bo keq, i kemi bo veç shep, veç për katumin tonë, për shkak unë në qëtë publik kemi mundu shumë i kushtu rëndësi përkëthimit. Nuk këm dashë me adhu një shqiptari me përkëthy sërbisht edhe me bo shkeleshko, për ja këmë dhu një sërbi, i cile ka studiu gjuën dhe letërsin Shqipe në Universitetin e Beogradit, Tomislav Perushić, edhe mandej përkëthimin e ti se këm dashë me kohën sa ma mirë që tjetë e mëndshme, këm vendos me adhu një shkrimtarit një orë sërb, Dejan Stankovic Tiago, i cili ka jetu në Lisbon, për vitet të tana, për me bo redaktimin e verzionit sërbisht. Nisoj me anglisht, me përkëthy Alex Channel, po redaktimin e përkëthimit me bo Justin Elliot, një njësë janë zhdakon shumë i gjuhës Shqipe. Jove që jemi shumë vonë me dokumentem, po edhe duhet me i bo në mënyrë profesionale, e sidomos kur i bojnë përkëthimet, duhet mënyrën matë mirë të mundshme, sepse nuk është vetë që brezat e tashëm e tashëm duhet me ditë që ha ndodhë sak 98-99, po duhet me ditë edhe qytetarët e shtetit Sërbis që i ka kry shumicën dërmuse të tyne krimeve, e duhet edhe me rifresku kujtesën ndërkomtarë. Shkëzën, cila është ideja? A është ideja për të shfas një përmes këti botimi voluminoz, një ideja e një kulturët pandëshkushmërisë në të rajon, qëfar keni dashur të bëni, cila është ideja që e keni përkësi edhe në anglisht edhe në sërbisht? Që këtu në kënë disa qëllime. Qëllimi i parë u kënë hamash për që ta që jenë vëra viktima. Qëllimi i dytë u kënë me nderu familjarët e viktimave. Qëllimi i tretë është mi eduku brezat e tashëm e tashëm, se me ditë sakë që ka ndohë këtu në Kosovë, dhe i katërti me e ndrejq imajin publik të Kosovës, jo veç imajin publik në ndërkomtar të Kosovës. Që për shambull, e për mene pandëshkushmënin e krimeve. Sepse këto masakra që ju i përshkruan kanë autor. Po. Dhe, si pas gjitha gjasave, nuk është i imja të konstatoj, po është krim i organizuar në një platformë shtetërore, nuk është krimet të kryera nga i divit të caktuar atë hok aty për aty, po një planifikim i mirë që qëllim të fundit ka pas dëbimin e popullatës nga Kosova. E tash, po, jënë të kryme qashtu për i pjestarve, disa jënë të kryme për i pjestarve të forcave ushtarake, Jugoslave, do me thëmë prej ushtrisë, disa e në të kryme prej policisë sërbe, disa e në të kryme për paramilitareve, e në disa ka të përfshime dhe civil
lokal së të armatosur, cilët ju kanë ndihmu kategorive, tri kategorive të masëpërve, sepse këta nuk e kanë njoftë edhe terenin mirë. E tash, qëtu nuk kanë ndodhë ndëshkushmënia. Do me thonë, prej 83 masakrave që janë prezentume në qëtë liber, veç për 10 ka dënim në Tribunalin Penal Ndërkombëtar për krime lufte në Jugosllavi me Selin Hagi, themelum prej OKB-s në vit 1993. Veç për 10. Tash, në gjykatën speciale, ose në gjykatën për krime lufte me Selin në Beograd, veç për 3 ka dënime. Dhe më thonë është Suhareka, familia Berisha, është Tërnja, një fshat i Suharekës, edhe është familia Bogujev, cimë Pëdujev. Veç për 3. Edhe nuk ka për tjera të kushehe që, dhe më thonë, nuk ka. Tash, edhe i ki, 3 dënume në Prishtinë, në gjykatat këtur. Një është dënu para shumë viteve për masakrin që ka ndodhë në Slovi, edhe për 3 tjera është në proces, gjaty në 3 viteve janë arrestu pjestartë në ndryshëm, ose ishë pjestartë forcave polisore sërbe, dhe procesi gjyqësor këndë tyne është u zhvillu. Tash, na që të duhet me përdorë si argument, kur takomi me përfaqësues të Bashkimit Evropian, kur takomi me përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe me përfaqësues të Bashkisë Ndërkombëtare në përgjithësi, na duhet mi u thonë që po, ju keni kërku prej neve me bëjë gjykatë speciale, na kemi bëjë gjykatë speciale që është hibride, mirë po, na nuk po merremi edhe me çto tjera, se këtu duhet mu ditë kush është agresori dhe kush është viktima. Agresori ka kryer shumicën dërmuese të krimeve që kanë ndodhur në Kosovë, viktima ka shumë me kryer krime të aty këtushme që kanë qenë kryesisht akte hakmarse, të pa organizume, për një strukture, kështu, mirë për nuk du të mu përzi rolet, për shumë të sot se një për motiveve, kër i kom hiu në kësaj punin vitin 2019 para pandemis, një për motiveve, motivet i përmenda ma përpara, por një për motivet se përmenda që ka shku të mu kryu në vitin 2021, 2, 3, 4, u kënë që, kur ti futësh në Google, edhe shkruan Kosovo War 1999, ose Kosovo War Crimes, ose Crimes Against Humanity. Ty senet e para që dalin, jenë pjesëtarët e ose kështu gjyku në Tribunalin e Hagës. Edhe ti me bo që të sen, mund është me bo dhe jashtë, kur je në Kanadë, në Amerikë, në Gjermani, në Britanikë madhe, ku do, dalin këta. Dhe ty si li huj, ki me kryu një përshtypje krejt gabume. Këta pas kanë qenë agresorë, jo viktima. E dhe këta duhet mi a faturu Bashkësisë Ndërkombëtare, Serbisë apo dhe neve? Këto kanë qëto që se kemi dokumentuar? Që se kemi dokumentuar, jo, mungesa? Jo, vetës, në rrath parë. Vetës, jo në shumë sene, për cilat, qërë, Bashkësia Ndërkombëtare ka mujtë me të pengu në disa sene për mësë më të lëngë, kështu me u... Ama, një ndë fusha që Bashkësia Ndërkombëtare s'të ka pengu, kur zhë për t'i e kun vetë fortë zibilë. Se, ju e përmendu... Se kërë kështë kanal me shku mi registru njerës të vera. Sakt, ju e përmendu për shumë prej vitit 2008, kër e me po shtetë, po 2000, si do mos 99 qërëshor, 2000, dërin 2008-ën, unë miku s'ka mujtë me ndalu një institucion të qeverisës përkëshme të Kosovës, me shku të pak tërë me boni evidentim të një masakre. Po që edhe pas ka ndalu? Nuk na pas kalon se nuk bën një, e nëzit nuk ka pajtem, kjo nëzit u rejtje, të langë shtë, po, po për 2008-ës nuk të kanal për qëtë sena, vetëm ti vetë se ke bo që shduhet, si kur plët sene tjera, shumë jebo, kur gjë, shumë jënë dy fusha shumë të rëndësishme tjetës, sigur që është arsimi dhe shëndetësia, kur gjusë të kanal për këtë kompetencët i kalonë dhe të rezultatet pishen që i kisat e këshurë biza, edhe shet që ki arsimin, të shëndetësia e shet që shumica dërmuse e qytetarëve, ku kanë probleme shëndetësore dhe mësimi, i keni ashtë të më shëru. Ideja që sot s'keni, nuk keni ditë nacionalet për kujtimit viktimave, ose të dvrarve, du me thënë, veteranve e tjera, tjera. A fletë shumë, na edhe lapidart i kemi të shka përderdhona në kuptimin, memorialet i kemi të shka përderdhona në për nivele lokale, ditën e qlirimit e festojmë në nivele lokale të vendeve tona. Kjo fletë shumë do shta edhe për diskursin tonë si shoqni, që s'kemi mbri me ndërtu disa gjana, me cila do të identifikoj si lufta, si paqa në procesin e shtetë ndërtimit. Po, pajtona. Pajtona, dhe një gabim tjetër që e kemi bo, këtë për shumë lukon që këtu na e kemi një listë dhramve që e ka bo fondi, e cila ka nevoj për plëcime, për dhecime, për mirësime, e kështu me ratë. Fondi për drejtën humanitare e ka bo një listë edhe janë 10.333 civil të pafajshën parmatosur dhramë luftën e fundit në Kosovë, gjitha etnive, edhe ata kam përfshirë dhe vitin 2000 që për mendimin tem ka qenë gabim, sepse edhe lufta ka përfundu. Ka përfundu edhe nuk, okej, okay, në të nonë që me përfshi arsuetot, po për mu 2000 është e pa kuptim. Si dhe që tjetë, ne kemi bu një gabim sa i takon komemorimit të saj, se prej qytyne civilve të vramë, nëse i ki 10 civil vramë në Kosovë, 10 persona, jo civil, 10 persona të vramë luftën e fundit Kosovë, non jënë civil, një është i armatosën. Do të thënë raportin e kemi non me një.
Tash Bosnia Hercegovina ngati 100.000 vra. Atje e ki raportin 6 me 4. 6 janë ushtar, 4 janë civil. Dhe më thonë, kjo të kalzan, nëse e marim statistikisht, në Amerikisht shështu, 6 janë kanë ra, janë kanë vdek të luftu. 4 janë civil. Po, vizë, edhe Bosnia, shështu, me gjitha ta Bosnia është po, një krasim tjetër, jo, sepse jo, ka qenë shtetë në kuadrët Federatës Jugoslave, po, ka pas organizim po, ushtarak. E vërtet, na, neve në handullë shumë sene mas vitit 81, dhe në vitin 89, kur okupu Kosovan, su primu amdu në mija Kosovës, për një me ka ndullë do sene, ti s'ke pas mbrojtje teritoriale të hamar ma herët, policinë e Kosovës në 89 të shkatëron krejt, ta që armatos populatën civile shqiptare komplet, e armatos populatën sërbe malazeze dhe tim luft për një me e kënkes. Mi po këto duke me mësuna. Na e mi kënkes për qëto arsye. Edhe raportin e të vramve kemi non civil një ushtarë. Po da, shka bojmë na? Çka përkujtojnë? Për çka i kemi plakat përkujtimore? Për çka i kemi memorialet? Për i kemi vetëm për herojt. Jo, a për duhet me nderu herojt? Pa tjetër. Sepse ata e kanë dhënë matë shtrajtën që e ka njërive që është tjeta për lirin edhe për parësin e Kosovës. Por edhe civilt e kanë dhënë. Por civilt na i kemi lënë këti kemi janë ashkalu. Edhe këtu ta shtyt kryot për shtypja kur vjen që qëta njërë vështë pas kanë luftu. Po kanë këpu të luftu këtu s'pas ka vitima hes. Mirë, shkëllëzëm, unë po besoj në gjykimin tim që ideja e jote është edhe ke pasur besoj një besim që kjo liber me shumë fakte fotografi si shta do të shkaktoj një angth, një shqetsim dhe një kuriozitet të njerëzit në rajon edhe ma gjërë për të partë vërtetën. A nuk di keni matje të para apo keni idenë se si ka reflektuar në atë target grupin që ju e po, keni pas libri, po supozoj po, që keni pas libri, atë qëllim Libri ka dalë që 78 edhe që amoj me thonu në qëtash është që miro prit, do me thonë, kështu njerëzit kanë interese me e marrë këto dhe e gjejnë librarin Dugagjini, se e kemi që vetëm librarin Dugagjini, sepse na nuk kemi drejt me e shqit këto. Mm-hmm. Përshka kësë është mbulu për i donatove, si kur që është ambasada e Zvicrës, ambasada e Suedis, Fondacioni Kosovës për shështë një të hapër në The Cultural Heritage Joint on Board, dhe një organizatë suedeze që ka zyre dhe në Prishtinë. Kjo du të me u shpërnda falas, mirë por na kemi vendosë mës me e shpërnda falas, po me e që vetëm librarin Dugagjini, ku mund dhët me u blej, edhe parët prej shitjes kësaj na mi përdor për me kriju një website, ndryshe me u arrit që këtë qëllimi jam, që me mujt njerëzit edhe në Beograd, Sarajevo, Berlin, Londër, Paris, Washington, Pekin, Moskë, gjithka, me pa edhe me ditë se çka ka ndodhur. Pshata do është tri gjuhë shqip, serbisht, anglisht, edhe pshata është me 200 fotografi, fotografëve. Shkëdhe na sa dosh me kry kët punë në instituti për krime lufte, për humbtimin. Po mirë, deri në 2019. Po mirë, deri në 2019. Ky tash që është po. Mu më ka pëlqyer më marr me këtë temë. Jo, marrë, po jo, është përgjithësi institucionale, sepse ju keni vepru si individ, si, por mungesa e... Nëse arrin atë që ju e keni mendua, mendoni që kjo do të ketë refleksion edhe më tejnë, kuptimin edhe të rishikimit, edhe të historisë, edhe të nashto dhe të rishkrimit në rajon, a mund të aprodhoj këtë efekt? Se di, mirë i shkon, sepse që shkemi na nevoj me mësu, du të edhe qytetarët e Serbis me mësu se që ka ndodhë, ata nuk e di, një terë informativ nëse më i me thonë kështu, e këto mas mire e vrej i prej tekstet e mësimore të historisë, me qënëse në dekadën që e kemi lonë mas jo marë shumë me tekstet mësimore për shkollat filore e të mesme në Kosovë, edhe në vendet për rreth Kosovës. Edhe e jonash, ko gjë e glorifikume. E jonash katastrofë, mirë po ti të merohësh për shamu kër e këshyrë në Shqipni, se ta shta kanë zedhe në Serbi, po kër e këshyrë në Shqipni për shamu. Shtet vla, shtet nona, që mi thonë. Dhe me thonë atje, kur reprezentojnë luftën tekstit e historisë, këtë që përmenin është masakra e Reçakut, u vranë 4-5 civilit papajshëm, natë ndërhyu, Kosova u qëtiru, ditën e mirë. Jo nuk e që ashtu, jo në të në këto krimet kryme, apeden. Ta shna në tjetër në Kosovë, në shkojmë edhe e egzagerojmë numrin e vranëve, e dyfishojmë. Ne me lazëm e dyfishojmë, që te sakë, se bëllë është edhe ashtu Ballkan vra, pse dush me rriti tani mos me të besu kërkosh. Në Serbi në tekstet mësimore të historisë për shkollat fillore të mesme numri i shqiptarëve të vrarë në luftën 88-89 është 0. Këta nuk ja mësojnë fëmijëve këto. E tash, kjo është gabim sepse qysh po na sugjerojnë neve me çta ndërkombëtar kur po na thonë duhet me pas pajtim, që un pajtona se na duhet mu pajtu. Në ndërrej çashtu qyshin pajtu gjermanët e francezët. Duhet mu pajtu edhe na. Mirë po për mu pajtu, janë disa faza nëpër cilën duhet me kalu. Nuk ujna veç me thonë hajde po pajtomi. Se ani parë është du të me ditë se që ka ndohë sakë 98-99. Ky pajtimi transicional s'po gjenë... Se ani dytë, du të me pas pendim për këto.
Sen i tret, du të me pas kërkim falje, e i katër të jenë pajtime. Jona me kësy, pa i kalu që ta hapat, parin, dytin, tretin, me kësy drejt e... Të pajtimi. Serbia nuk ka shprej ga dëshmëri për asë njërën nga to. Jo, Serbia, shu që ka bu, në vitet, deri në vitin 2013, kur ka ardhë Aleksandr Vučić në kryet të Serbis, ata kanë tentu me u marrë për shumë sporadikisht me krimet që e në krymë Kosovë. Edhe kanë fillu proceset gjyqësore për shumë, për familjen Bogujevci, për familjen Berisha në Suarek, rasti masakrës në Tërnje, Lubenici, po ashtu, katra krej. Qa ndullë, si ka arë Vučićin pushtet, mo jë ndërprej komplet jetimet, përkëse edhe nuk ka jetimet reja për asnje, për një dekad, nuk ka kur farë. Na e kena vesh një kështu, një satisfakcion që e kemi, nështë arështë kemë, falë. Na e nga gëzu shumë që me 10-12 qëshorë në 1999, kena thonë edhe në qysh qërë, u kry kjo se trupa sërbë më në teritorin e Kosovës s'ka. Tek na e arritëm një qëllim shumë të madhë. Ska të trupa policore ushtarake sërbë Jugoslavë në Kosovë, super është. Në 2008, jena kënaqë edhe me një sen tjetër, kena thonë, e shpallë pavarësi, na njoftën gati 100 vende, edhe është krejt në drejtë. Që është mirë edhe kjo. Edhe e treta jena kënaqë me një sen. Tribunali Penal Ndërkombëtar për krime luftën ish Jugoslavi me Selin Hagi dhe me lumë prio KB-së në 93, i ka denu lider politik, e ka denu zëvëndës kryeministin Republikës Federalit Jugoslavis Nikola Shainovic me 22 vjetë bërë. E ka denu shefin e shtabit përgjithshëm të ushtrisë të Jugoslavisë, Drago Ljubojdanić. E ka denu komandantin e policisë Serbisë për Kosovë, Sreten Lukić. Edhe na këna thonë, u denu në aspekt nivelin ma i nalë politik, ushtarak policor në regullë jena. Po si na marrë me ekzekutusit pa, e krimeve? Pa po thuqë, memoria jonë kolektive është e shkurt. Po, pa, na si na marrë me ekzekutusit njeri, që to e ka bu tribunali penal ndërkombëtar me Selin Hage, ka bu që të gabim përmenimin tem. Pidenojna liderët, e me ekzekutusit kanë thënë letë merën gjykatat speciale për krime lufte që e themelon Zagrepit vetën, Sarajevat vetën, Beogradit vetën, edhe Prishtinat vetën. Prishtina se ka themelu, ma në jenë qutujtja kanë themelu në Hagë një, edhe kanë thënë me ekzekutusit merën këta. E unë e menej që tribunali atje u dash më marrë edhe me ekzekutusit. Ta shure, që ka ndodhë me familjen Bogujevci, për shumë, një masakër, që ka ndodhë me 28 mars 1999 në Podujev, është dash me ndodhë me mas kësaj masakre që ka ndodhë, o dash me ndodhë edhe me masakra tjera. Që që ka ndodhë? Në Hagë, për këtë masakër është denu Vlasimir Gjorgjevic, që ka qenë shef shumë i nalt Ministrinë e Punëve të Mbrendshme të Serbisë, është denu si urdhërdhënës. Shumë mirë kjo. Dë, është denu grupi Shkorpionët, që e ka ekzekutu krimin, e ka kry krimin, në Beograd. Ta është ekzekutu si e ndenu në Beograd, edhe kjo super. Tre, ka pas kompenzim materiali. 20 e diçka milion dinar, që i bjen 250.000 dolar, shteti i Serbisë u detyru me adhon familjes Bogujevci, e di është pak. Ama ka pas kompenzim material për këto. Ta shqitu 3 sene që ka ndodhë me masakrën që është kryrë në familjen Bogujevci, o da është me ndodhë me tana masakrat. Edhe ta shatut me bu Ministria Drejtësis për shemull, ose edhe Ministria Punëve të Jashtme, është sa herë të lypin këta tuj, qështu, diçka veç mi thunë, që që ka ndodhë qështu, qështu. Shkëllë masakër ka dënim në të trinë. Shkëllë nëse po ju kuptoj, më lejoni edhe të interpretoj atë çfarë unë po mendoj se ju po doni, keni dëshiruar thoni të thuani në këtë libër. Kosova është dihet si një finalizim i një akti gjenocidal të Miloševićit që i përshkruhet ekskluzivisht Miloševićit. Atashti, përmendet që janë denuar vetëm kokat disa prej kokave që kanë nomenklatur dhe në vertikale kanë qenë gogja larkë të rëngum. A i bie që ky liber do të shkoj për te në kuptimin se i gjithë krimi nuk mund të lidhet vetëm me një vazhd dhe me njerës të disa njerës? Po, që ajo është një prej qëllimeve të librit. Du të me u ditë sakt, edhe du të me lyp prej bashkësisë ndërkombëtare që me qenë se gjykata speciale për krime lufte me Selin Beograd nuk po funksionon që është duhet atje, që sa vjetë, prej 2014-ës, na du të mi thonë, a bën tash një gjykata speciale dhe për Serbin në Hagë me bu. Hibride, ku këshim e kom prokuror, gjyqtar, avokat, ndërkombëtar, që kishin mu marrë me ekzekutu. A beson që e kishë votu parlamenti i Serbisë një gjykatë të tilë? Nuk e kishë votu, po ti dush mi thonë bashkësisë ndërkombëtare. Sa hera e të lypë diçka, sa ta kur në lypë për neve, këta u qënë e votu me 82 vota. Që unë kom qenë favor të saj gjykate. O da është me bona, se na du të me sharu situatet që ka ndu. Mi po du të me kërku dhe pi Serbisë. Që shkon kjo kjo, tonë të krime mi kry. A disa shumë ka në për qëto masakra që ka pas përdhonime, që unë jem të meru, për shumë shqitrën që ka dhonë Human Rights Watch, gjithë që
ajo kona aproksimativa, ata të ishin dikur rreth 20 mijë gra të përdhunuar me gjatë luftës në Kosovë, unë gjithë e kom marrë me rezervë, këmë thonë mos është ekzagjerim, mos kështu. Kur i kom lexuar rrëfimet, se unë që akum boj i kom lexuar gazetat, vendore, rajonale, ndërkombëtare, për me pa përse cilën masakër, qka ka në për gazeta, qa u shkru në kohën kur ka ndodhë, këto ose mas. Mm-hmm. I kom lexuar raportet organizatave jo qeveritare, vendore, rajonale, sidomos statyne ndërkombëtare, Human Rights Watch, Amnesty International, International Crisis Group, e kështu me radhë. Mandej vendimet e gjykatave në Prishtinë, Beogradë dhe sidomos në Hagë, mm-hmm. edhe libra që jenë publiku. A di çfarë rrëfime të tmerrshme ka pas, ato janë dhënë miniherë mas lufte, 99-2000, prej grave që janë përdhunu. Edhe të hashtu njëm i bindun që aja shifër është reale. Edhe të ashtu me këto si e marë heqë, do me thonë. A di qëto me thonë, kjo çfarë traume është. Nas ju kemi, leqisi kemi ndërru viktima, po as familjarët e tyne, si e mi marë as me familjarët e tyne. Nuk ju kemi ofru as kur fandime psikologjike për njështëve. Ta shpon kujtohet njështëve, po ke letmetet qëtu mes neve. Ama jemi live. Kryeministri i Kosovës në 2009, kur e kundërshtoi ke Uleksin, atëherë si lideri partisë politike vetëvendosje, dhe ke nuk kemi nevojë për gjyqtar, për prokurorë dhe për polic. Shumë rregull. Tash çka thëgaj që kemi nevojë? Kemi nevojë për profesor theke, edhe kemi nevojë për psikolog. Më na pru profesor dhe psikolog për jashtë, se na jemi vani sapo dalim pi luftë. Çka bëmna? Sa psikologi prumna? Sa profesori prum këtu me Umar, me këta njerëz që janë komplet të brakti. Njëheri ka vra Serbia, me ushtri, me polici, me paramilitare dhe me civil të armatosur, për herë dyti kemi vra na për këto 25 vjetë. Për mos kujdesje. Tu i përkujtu në mënyrën ma fyse, ma poshtruse të mundshme, për me bo fotografi dhe për medalin në përmedia mi përdojrë për fushat e para, edhe tu i përkujtu me të njofë shumë, adhe që një priseneve që mu më ka shoku, Beriane Mendo, u konë që në kur i kom hikë saj punin 2019, unë kom menu që janë veç 30 masakra, se kom fillu me bo një list. Se veç ato u përkujtajshin, edhe më kanë dalë edhe 50 e sa tjera. Jënë 25, përveç të një 83, për cilat unë s'kom gjithë kur materiale. A kuptan? Pra edhe, këtu i keni të problem, te bëte? E tri. Sepse pak realisht foljëm pak... Po, 25 gati nuk ka materiale heq. 5 janë rëmbime nuk i kom fut, 6 janë rëmbime nuk i kom fut, edhe 5 janë që jënë bërë prej natës nuk futën si masakrë, sepse definicioni për masakrën të që aj që e kryin duhet me pas qëllim me e kry ato, e NATO nuk e ka pas qëllim, edhe e ka pranu që ka qenë gabim edhe ka kërku falje. Edhe tash kur googlën ti për këto zgjen kur gjë, për 50 e sa masakrë, s'ka dëshmitar këtë zgjen, jo për nuk zgjen ti dush me dit bre ku ka ndodh, kur ka ndodh qëtë dyja i ki, për shemë ka ndodh në qëtë ven me qëtë da, po ti nuk e din sa janë vra, qësh janë vra. Kush i ka vra, pse i ka vra, a u gjyku dikush, a u denu dikush për këto, që ka thonë dëshmitari okular për këto, dhe me thonë si ki këto. E ta ju i keni në këto, i sharoni gjitha, pas gjdo masakre, po, une kom dash, keni shifra, po, keni njerës, po, keni ekzekutor. Ku ka ndodh, kur ka ndodh, kush e ka bo, pse e ka bo, qysh e ka bo, a u gjyku dikush për këto, a u denu dikush për këto, këto e në dhanat relevante që unë kom dasht, u ko një pytësor, si me thonë për një 15-20 senëve që unë kom dasht me sharu. Edhe që e njëse bisede me punën e dokumentimit, nuk është edhe që iso dokumentu shumë, nështë na sepse mas lufte, kanë arë plët gazetarë këtu edhe kanë bu plët reportashe, intervista. Po. Për shambull ti nuk mund është me gjithë nështë ta për masakrën Lashtit Gjilanit në Isenbi, po qa bëjsha unë e se gjejsha Lashtit edhe në lëpësha në për gazetat krejt në botës, mësë pëmden një qka marë. E gjejsha një dëshmitarë Vlora Shabani, për shambull është dëshmitarë e mbjetu me atje, minjere lëpësha në për tëna gazetat edhe, pa ta gjithë rëfimin e saj që është rëfim fantastik në Washington Post. Aja ka kalzu minjerë mas lufte, krej që shka ndodhë. Por që si masakër nuk kam rrinë në dokumentu. Po, googlaj e ti ta shtirë, Lashtica, Shabani, qëtë shumë pak, ose qëtë diçka keq, e bu me veç në shep, e bu me shkele shko, kështu. E qaj u kun një pi problemeve, kështu se, shiko, na i thujmë gjenocid, kësua që ka bu Serbia, po, adim për me dëshmu që u kun gjenocid, është shumë fështirë. Se na i kena dëshmi, qëre krimet ka ndodhë. Mirë po, të definicioni gjenocidit, du të me pas, ti dush me arrit, me dëshmu, që aj që e ka kry e ka pas qëllim për gjenocid. E na qëto e kena shumë shtirë, se s'kena qasje në dokumentat, në për arkivat e ushtrisë jugoslavistë, policisë, qeverisë atje, për me dëshmu që qëllimi u konë. Andini është një farë Christopher Hitchens. Mm-hmm. Christopher Hitchens është një pi ateista, një pi mendjeve matë në dritur nga që e ka pas bota në dekadën e fundit shekullit kalume dhe në dekadën e partë të shekullit. A i ka ndru jetë në vitin 2010, atë e shumë i njohur,
nipi publicistëve, gazetarëve, ma të jashtë zakonshëm. Edhe ai për fatin ton, o marrë me neve shumë. Ju kena dhimt, nga ka dasht, ka shru për neve. Pri vitit 98 dhe 2010 një ka bu një 15 shkrim në mbrojtje të Kosovës. Edhe ai 99 dhe në ka një shkrim shumë interesant. Ka qenë një Zoran Anđelković, më e ty së mundet më nga kujtu, po me dipi ledzimeve, kjo së të qajote, me ndu hedin shumë mirë. Ai ka qenë, si me thonë, njeri kryesor për Kosove me Tohi. Edhe ai ka shku një anat vitit 1999 në një të bëm të këtyne qarqeve ekstremiste, nacionaliste, ortodokse, sërbe, greke, nafi. Edhe aty në atë të bëm ka marrë pjesë edhe një shoki Kristofer Hitchens. Edhe thash, i bojnë pytje Zoran Anđelkovićit edhe e vesin atat pranishme, dhe që do një me bo me shqiptarët në Kosovë, është januari vitit 1999. Që do një me bo, ai ka menu që është të bimi i mbyllën aty. Edhe ai thët planin e kena shumë qarë, një tretën thët do t'i vënasi. Një tretën do t'i dëvoj, edhe një treta që po mbetët thët do t'i asimilojnë, ka një autonomi të kushë dhe do t'i asimilojnë gradualisht. E që kjo është gjenocid? Se do me thonaj po kalzan që fa qëllimi ka, me e zhdu një tretën, një pup, me e vra, me e dëbu një tretën, edhe dhe me asimilu. Mirë po, qysh e dëshmon këto, u kun një shoki Kristofer Hitchensit aty edhe e ka një Zoran Anđelkovićin të folj, për me ta dënu gjukata ndërkombëtare e drejtësisë, do të dëshmit jashtë zakonit. Për shkak një pi kërkesave për Serbin, duhet me kun prej bashkëtisë ndërkombëtare për Serbin, po dhe prej Kosovës, për Serbin, për mes bashkëtisë ndërkombëtare, duhet me kun hapja e arkivave, e dosjeve, të ushtrisë jugoslavistë, policisë serbisë edhe të qeverisë. Ona kësë kemi pas kur kërkesa as kushzime në raport me bashkësinë ndërkombëtare për këto çështje, për çështje që lidhen kryesisht edhe kryekëpot me çështje drejtave humanitare njerëzore. Problemi është ky, ndoshta Xheni mund ta shpjegoj më mirë. A pritni ju që do të bëjnë ndonjë kthes me që si statyu plëcon gjitha kushtet për qenë dëshmi valide, keni dhënë mjaft dëshmi, a plëcon, a mund të ndryshojnë kuptimin qofë si presion një opinionit gjërë që ju e keni edhe si tendencë në kuptimin që do të elektronizoni, do të ndjerni, a mund ndodhë që të kthej të krijohet një opinion i tillë kritik që mund të bëj presion qeveritë tyre, sepse tash për tash po shihet që ka një sakrifikim një vërtetë për një lloj stabilokracie në rajonin e Ballkanit, dhe atë me një nga njerëzit që mund të jetë implikuar edhe në këto krime që ju i keni përshkruar me Vučićin. A mund të provoj një efekt të tillë anësor që pastaj të bëhet presioni dukshëm shumë më i madh? Miri shkon, po tash andin është problem, unë punën time kam kry, kam punu 5 vjet në qytet dhe krejt punën e kom bën baza vullnetare. Edhe pri këti projekti unë nuk përfitoj kur gjë. Qa kom përfitu unë është që përmbush, jashtë zakonisht shumë, intelektualisht e shpirtnisht, edhe jem raskapit fizikisht e emocionalisht. Do, unë ka qeni nevoj njërzore për... Po, unë e kom bërë këto me vetë edhe kërkush sum ka bërsh kur gjë për këtë sen. Andin, unë e kom bërë vetë këtë sen. Po tash, që ka ndodh me këto tutje tash, që shë përdorin njerëzit, qytetarët e lirë, institucionet, është çështje e tyne. Është një Roland Barthes, Rrugova ka ndjek ligjerata të ajnë Francë, ajnë 67 e ka bëtu një esej që e ka titullu Vdekja e autorit. Kur ti e publikon një libër, dhe ti ke vdek. Njerëz mujnë me interpretu ndryshe, që shdojnë ata. Edhe qëllimin që ti që ke dasht me thonë, është pak, ti mund është me marrë, me dalë me thonë është fantastik, një avdhon institucioneve, kush të vjen i huj, kush të vjen i prisëmi, ti mund është me dalë me thonë është për i vërë pak një le krejtë. Jo, me që është imbështetur në dokumente, në fakte, në argumente, nuk mund të interpretohet kush si të doje, qëfar të doje. Po, veç mundet me thonë, s'ka në i farë vlere, kush dhe pas kam vlere që aty pak pido raporte, pido librave, pido gazetave, pido fotografi. Cilat e non që jonë pasojat juridike dhe morale nëse nuk pëmri me argumentu, me i argumentu mirë këto krimet luftës që jonë kryen Kosovë, për shoqni Kosovë. Shumë pyetje e mirë. Një pi problemeve është, ai që se mësën historinë që shduhet, rezikon një përserit të aja. Tash, neve nga u ka përserit 4 herë që kja. Për gjatë historisë? Po, së qërë, 5 sheku jo konën për Andorin Osmane. 1912, u largu për Andorin Osmane dhe ka hi Serbia, qëtë, që në popull një jetë si Serbia e parë. 8 orë 1912, deri në mars 1913, për 6 muaj, 25.000 njerëz i ka vra. Këtu e thot Leo Freundli për shembull, një socialdemokrat austro-hungarez. Harrova edhe 1878-ën, sepse... Jo, ato s'pe marim, se aty ka veç dëbim. Nuk ka vrasje, ka dëbim, i nxjerrin i gjujin kënaqë në territor të Kosovës,
Mana i sërt për teritorit Kosovës filloj më u largu dhe me dola nej Kasanxhaku. I nishit ka shkëmbin populatave me djegjet, shtëpive me kështu, po jo vrasje masive. Edhe si mbetje otomane janë trajtu në atë kohë, nuk jo... Pash, që kjo të ka ndodhë në vitin 1912-13, edhe ti nuk e ke mësu që shdute dhe nuk e ke marrë leksionin. Që kjo, tu ka përsërit në vitin 1918-19, dikun 12.000 njerëz, jënë vra, si pas një raportit Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës i kryesum për Hasan Prishtinës, janë dërgon organizatës Lidhjes së Kombëve dhe atëherë, organizatës para OKB-s, para rëndës e OKB-s. Kjo quhet Serbia e dytë, 18-19, kur hinë Serbia për herë dytë. Se ke mësu asë to që është duhet. 1944-45, Serbia e tretë, ti vra një 4-5.000 njerës kur vjen kësajde, ti se mësu anë që është duhet, dhe kjo të përsëri të tani 98-99. Kështu dush me mësu edhe për mësë me leju më të përsëri në krem kaqiron. Shkëndzen, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e studios. Falenderit juve për ftesën. Edhe urojmë që libri të gjej rrugën e ti për të qenë dëshmi. Kaq të nderuar dëgjues, këtu po e përfundojmë emisionin Radio Fokus, programin e parë të Radio Kosovës, nga Omerian Mustafa dhe kolegu Mendu Hysa. Miru të dëgjofshim sërish nesër.